Jam i bindur na përcjellin edhe qytetarët e Kosovës drejt për drejt në këtë seancë. Është e tërpshme, po edhe për këtë qarë një të nënku, mrena 2 minutave qysh zbulohet pabesia e kësaj opozitet lëdhë. Para 2 minutave a kërkun, hajtë të votojmë se votojmë edhe ne. Do me dhonë, këta janë mashtrus të cilët nuk janë gjendje 2 minuta një marveshje me mojtë. Nuk e di që shkam fëtyr manena me lypë besimin e qytetarëve. Nuk metët keshë kjo kuvend pëse nuk votuat ligji për minjera minerale sëtë, se se kam votuat dhe 3-4 mujtë e fundit. Por arsyja pëse e mora fjallën dhe maherët ishte sepse pikrisht Glaukon Jufca kërkëjt që me u votua jo në mjërë që këta e morë pjesë në votim. A e po të dalimin, janë një 4 vota ma shumë se so ishte në të kalumen. Nuk është ligjë për minjera dhe minerale, ligjë as i grupit parlamentarët për dëgës, as i koalicionit. O është ligjë për Kosovën dhe për sektorin minerarët që konsiderohet ndështë ta pasionia me e madhe në Kosovë. Nëse edhe për këtë nuk janë gjendje 2 minuta me majtë fjallën që japin publikisht, në realisht nuk e di që ka mund dhe me bona bashkarisht për diçka matë madhe në për këtë vend. Ose ju ka përmend emri, po vazhdojmë pashtaj seancë. Replik. Mund të merrni aty tabelën e votave, kush ka votu, unë votova.